Vjoj më tej, sot është dita ndërkombëtare e familjes, do të bisedoj për këtë me sociologun Gzim Turshi, e kam ndatë tani në lidhjet drejt për drejt. Profesor, përshëndetje, faleminderit që jeni lidhur me Euronews. Profesor, më dëgjoni, përshëndetje. Presim vetëm disa çaste për të lidhur me profesorin. Më dëgjoni, profesor, përshëndetje. Po, përshëndetje, përshëndetje. Profesor, sot është dita ndërkombëtare e familjes. Së pari dua t'ju pyes si ka ndryshuar koncepti i shoqërisë së sotme për familjen. Po, pa diskutim, familja është një institucion i cili në përputhje me ndryshimet e kohës, me transformimet që përson shoqëria, është një institucion koherent i cili i përshtatet ndryshimeve. Dhe në këtë kontekst, pavarësisht se ka thamja tipologjike, familja është një institucion konstant, gati-gati i pandryshueshëm në të gjithë historinë, sepse është fundi një institucion njerëzor, ai ka pësuar evolucionin e vet. Mjafton ta shikojmë në kushtet, në kontekstin e jetës shqiptare, dhe do të jemi të mirë kuptuar për faktin që familja shqiptare ka ndjekur një kurbë historike të transformimeve të saj, duke kaluar nga një familje dikurshme, të themi e vjetër, patriarkale, paternaliste, një familje e cila ka pasu strukturën e vetë, rolin dhe funksionet e veta, një familje e cila ka pasu role dhe përgjegjësi të përcaktuara, duke qenë autoritariste, në një farë mënyre patriarkale, maskiliste, po si të qofë duke pasu dhe vlerat e saj, dhe duhet të pranojmë që familja tradicionale shqiptare është një familje e cila ka pasu një koezion të brëndshëm, ka pasu një marrëdhënie të sinkronizuara midis brezave në familje, edhe pse nuk ka qenë një strukturë demokratike, edhe pse nuk ka qenë liberale, edhe pse në një farë mënyre ai autoriteti kryesor ka qenë vertikal dhe maskilist, si do të thotë një familje dominuar kryesisht nga meshkujt mbi femrat, nga prindrit i fëmijit, pra ka qenë një strukturë pak konservatore. Besoj që kjo tipologji e familjes shqiptare ka pësuar disa ndryshime gjatë periudës së komunizmit, e gjithë ato nuk kanë qenë plotësisht të vërteta në ndryshimet e saj, por në këtë periudhën 30 vjeçare ne kemi pasur një hop, një revolucion të madh në familjen, në strukturë, në funksione, në role dhe në përgjegjësi. Familja e këtyre 30 vjetëve të fundit është një familje e cila ka ndryshuar shumë, së pari ka ndryshuar në strukturë, sepse në qoftë se 30 vjet më parë ne kemi pasur një familje e cila mund të qenë tradicionaliste, e madhe në numër, numeroze, ka njerë me shumë breza, një familje e cila ka pasur një autoritet gati mekanik të brëndshëm, dhe në i farmyre erë pasere kemi nostalgji për atë familje e cila ka qenë aqë shumë funksionuse, me aqë shumë koezion të brëndshëm, me humanizm, me socialitet, që shë vërteta, drejt një familje të re, një familje të demokratizuar, një familje bërthamore, si kurse është kjo familje e sotshme shqiptare. Familja shqiptare e këtyre 30 vjetëve është një familje e cila në tranzicionin e vetë ka pësuar ndryshime thelbësore, ontologjike, në strukturë dhe në funksione, që do të thotë prirja globale, prirja universale e ka përfshirë edhe familjen shqiptare, e cila ka pësuar proceset rëndësishme demokratizuese brenda saj. E para njërë është reduktuar, nuk është më familja e madhe, patriarkale, familja me shumë breza, ka një prirje drejt familjes nukleare, familjes bërthamore, familjes tipike të këtij shekulli, që janë burri, gruaja dhe fëmijët. E para, e dyta, familja shqiptare ka një proces të rëndësishëm të demokratizimit të brendshëm. Do me thënë, ai pushteti i dikurshëm vertikal, maskilist, patriarkal, paternalist, i dikurshëm, ka filluar të bëhet horizontal, procesi i horizontalizimit të marrëdhënieve midis njerëzve në familjen e sotme shqiptare është një revolucion i vërtet. Dhe ju, si ne jetojmë sot familjen dhe sot, nuk janë më autoritetet e dikurshme mekanike. Do me thënë që babai ishte gati-gati sovran, ishte monark në mbi gruan dhe mbi fëmijit në familje. Apo raporti midis prindrëve dhe fëmijve ishte i ndarë me një mur kines. Sot këto raporte vertikale janë horizontalizuar dhe kjo ka ndikuar në procesin e demokratizimit familjes. Po dhe mos, në këtë proces të demokratizimit të familjes shqiptare, të këtyre të ndryshimit të strukturës, të rolit dhe të funksioneve të saj, ka ndodhur dhe ruptura, dhe në një farë mënyre duket sikur familja e sotshme
ka është duke psuar një lloj krize të brendshme të roleve dhe të funksioneve të saj dhe ne duhet jemi të vërtetë që në kushtet e liberalizimit të prirjeve individualiste duket sigur familja e sotshme nuk e ka më atë kohezionin e dikurshëm. Nuk e ka më lidhjet emocionale të dikurshme. Duket sigur ky proces individualizimit dhe liberalizimit tërësor i kësaj strukture ka dëmtuar funksionet e saj, ka dëmtuar përgjegjësitë e saj. Dhe kjo është e vërtetë. Ne ndjejmë që në një farë mënyre familja e sotshme, e cila është e përfshirë në rrjedhat e një shoqërie turbokapitaliste, e cila ka çaparime të tjera, është e dhënë pas shumë gjërave të tjera, sikur janë profesioni, përgjegjësitë, paraja, suksesi, dhe këto në një farë mënyre kanë bërë që këto proceset individualizuese brenda familjes të demokratizuar kanë cenuar kohezionin dhe lidhjet e tyre. E në një farë mënyre duhet jemi të vërtetë. Duket sikur familja e sotshme nga njëherë ngjan si një shoqëri aksionere, nga njëherë të duket sikur shtëpia ky institucion i rëndësishëm i jetës private ku është instaluar familja, erdhën ngjan si hotel, erdhën ngjan si motel dhe kjo ka bërë që të kemi goxha shqetësime të mëdha që burojnë nga familja dhe që transmetohen edhe në shoqëri. Profesor, është e sigurt? Kemi një aspekt që vion që pas viteve 90, që pas komunizmit dhe vion ende, kam fjallën për emigracionin. Ky proces i largimit masiv të njerëzve, i ndarjes e familjeve, si ka ndikuar? O pa diskutim, kjo është e vërtet që ka ndikuar, do më thënë, në strukturën dhe në funksionit e familjes. Qikoni, ne duhet të pranojmë disa të vërteta që janë universale dhe janë pandryshushme, janë tipike të shekullit të 21. Do më thënë, praktikisht kudo në botë popullësit tani më kanë dalë nga korniza nacionaliste, sepse shoqëria është bërë hapë, jeta është bërë hapur, barierat nacionale dhe kufit e dikurshëm që ndalonin njerëzit të lëviznit kanë rënë dhe në i farë njëre kemi të bëjmë me një popullësi lundruse. Do më thënë, kudo njerëzit lëvizin, ikin nga familja e tyre, të themi biologike, qoftë individualisht, qoftë dhe strukturalisht, në kërkim të punës, në kërkim të suksesit, të karierës, të paras, të jetës më të mirë, dhe kjo natyrisht që ka ndikimet e veta, dhe duhet jemi të vërtet që emigracioni, në i farë mënyre, ka raste kur a ishtë një procesit disiplinuar, dhe në i farë mënyre strukturën familjare e ka spostuar, e ka marë mekanikisht dhe organikisht, dhe ka vendosur diku tjetër, duke vazhduar funksionet, po ka dhe raste kur, sikur se e dini, emigracioni po na sjell disa pasoja që janë të rëndësishme, si kurse është plakja e popullësisë, rënja e natalitetit, ulja e numrit të fëmijëve, që kanë ndikime, kanë impakte, jo vetëm në familje, po kanë impakte të gjëra sociale. Mbi të gjitha, emigracioni po na sjell edhe disa pasoja, si kurse janë shtimi numrit të divorcëve, braktisja e grave në një farë mënyre, dhe shumë pasoja të tjera të cilat janë evidente. Po në fund të fundit, qoftë plakja e popullësisë, qoftë shtimi numrit të divorcëve, i cili është kazma e martesës, është prishja e familjes, ka pasoja të jashtëzakonshme dhe ne duhet ta pranojmë që pikërisht në këto 30 vjet, dikur kemi qenë një shoqëri me një familje të konsoliduar mbase mekanikisht, për shkak të autoritetit të shtetit, për shkak të penaliteteve, të ndëshkimeve që bënte shteti, në qoftë se ti prishje familjen pa arsye, po sot kjo është e shoqëruar me shumë pasoja të tjera që kanë të bëjnë me plakën e popullsisë, në një proces nga njëtë braktisës së fëmijëve, me gratë që mbeten të vetmuara në një farë mënyre, që mbeten monofamilje dhe kanë role dhe përgjegjësi të vështira për t'i përballuar. Po ky është një proces që po ndodh ne jemi të detyruar që t'i pranojmë. Në një farë mënyre, sipas gjykimit tim, në këtë ditë të 15 maj, që është dita ndërkombëtare e familjes, është e nevojshme t'i kthejmë syt nga familja. Më lejoni ta theksoj. Në këtë botë të sotshme, likuide, të rëshqitshme, në këtë botë lundruse, ku njerëzit lëvizin, ku barierat nacionale kanë rënë, ku lidhjet dhe partneritetet janë bërë të paqëndrueshme, ku martesa po bëhet nga divorcet, ku proceset të tjera të braktisjes të moshuarve dhe të fëmijëve janë evidente, në një masë jo pak të konsiderueshme, ne duhet të kthejmë syt nga familja. Koha tregon dhe sidomos kjo periudha e COVID-19-s, besoj, për ta kontekstualizuar pak me rrethanat e tanishme, tregoj një gjë shumë të madhe. Familja është një institucion i jetës private, i jetës intime, shumë i rëndësishëm, por dhe një institucion i cili ka funksione sociale shumë të rëndësishme. Në momenti që ne u ndodhëm të vetmuar, të izoluar për ballë COVID-19-s, kur ai po na sulmonte nga katër anët,
dhe ku nuk kapacitetet spitalore, mjekësore, ishin pafuqishme për ta përballuar në mënyrë medikale dhe në mënyrë institucionale, besoj shqiptarët e kanë kuptuar që familja u bë vatra e sigurt, porti i sigurt ku ne hodhëm Spirancën, ku garantuam jetën personale, jetën familjare, ekzistencialisht të sigurt. Pra në një farë mënyrë kuptuam një gjë shumë të madhe, që kur u grumbulluam së bashku në familje, të gjithë gjetëm një shtrejt të ngrohtë, sepse kjo është e vërteta, familja është vatra më e ngrohtë në tokë. Profesor, nuk ka institucion tjetër. Dua të tërheqë vëmendjen tuaj pikërisht gjatë kësaj periudhës së izolimit, sipas statistikave zyrtare dhe nga autoritetet, nga policia, dhuna në familje është reduktuar, por kjo nuk ka ndodhur në shoqëritë të tjera. Për shembull në vende të ndryshme, përtej kufirit, madje në Kosovë ka patur një shtim të rasteve të dhunës në familje, në vendet e Europës perëndimore, madje edhe në Kinë. Si e shpjegoni këtë dukuri? Është një fenomen shqiptar? Shikoni, unë në të vërtetë kam pritur këtë dukuri, që kur filloj, do më të në intervistat e pare që kam dhënë, do më pas 9 marsit, nga gjërat që kam parashikuar, sociologikisht, sepse naturisht kjo është roli sociologu, që të gjëj, do më thënin e atyre që mund të ndodhin, që parashikoj atë që mund të ndodhë, sepse gjërat që duken i shikon çdo njeri në mënyrë empirike dhe krejt normale. Po profesionistit duhet shikoj një qik përtej asaj që duket. Në fakt, unë kam pritur që të kishim ndryshime të dobishme në strukturën e jetës familjare. Dhe kam menduar që COVID-19-a, ky izolimi, ky lloj bunkerizimi shtëpiak i detyruar nga COVID-19, do të na sillte disa virtute të reja në familje, sikurse do të ishte përmirësimi i lidhjeve familjare, përmirësimi i lidhjeve bashkëshortore, ndryshim, përmirësimi i parimeve të prindërimit, sepse keni parasysh që gjatë kësaj periudhe kemi prindrit, fëmijët, bashkëshortët u grumbulluan në hapësirën e ngushtë të shtëpisë, në këtë institucion të jetës private. Dhe kjo ishte një mundësi ideale për të marrë me njëri tjetrin, për të mbështetur njëri tjetrin, për të krijuar një tutkall social më të shëndetshëm, një kohezion social më të fortë. Dhe realisht te kam pritur që të ishte. Ndërka që kam dëgjuar erë pasere që ka pasur dhe rast të dhunës, rastet konflikteve, o sigurisht, edhe kjo ka qene parashikuar prej meje, të jetosh në një shtëpi të ngusht, në një hapsirë të ngusht, do mësdo kjo eshton trusnin, mund të rritë dhe mundësit e konfliktet, konfliktualiteteve. Por unë jam i bindur që kjo në i farë mënyre, përveç të këqijave që në soldi COVID-19, e cila s'ka kaluar, sepse kam përshtypjen që s'duhet ta shikoj me mendje lehtësi, se kam më duket që këto ditë ka filluar të shfaqet një lloj mendje lehtësie apo një lloj shikimi pak i simplifikuar, ama se kaloi, nuk kam rrezike. Po ta lëmë këtë se kjo është pjesa medikale, mjekësore. Ne na intereson pjesa sociale. Dhe pjesën sociale unë mendoj që ajo ndikoi mirë në shëndetin e familjes. Dhe ju garantoj, në qovë se ne do punojmë të shëndoshim shëndetin e familjes, të institucionit rëndësishëm, unikal, të sigurisë morale dhe sociale, ne do të regulojmë dhe shëndetin e shoqërisë. Pra do të thotë, nëse presim të përmirësohen dukurit patologjike, sociale, të shoqërisë sot, ato burojnë në pjesën më të madhe nga familja. Nëse shëndeti familjes do të përmirësohet, edhe shëndeti shoqërisë do të bëhet më i mirë, për këtë të jemi të sigurt. Prandaj, sot që është dhe dita botërore e familjes, duhet të investojmë sa më shumë për familjen, sa më shumë për funksionet e saj, për strukturën e saj. Ajo është institucioni kryesor ku duhet përqendrohet vëmendja, jo vetëm e individëve që e përbëjnë familja. Po unë mendoj që dhe investimet e shtetit, investimet e qeverisë, investimet e shoqërisë civile, investimet e medias duhet të drejtohen pikërisht në këtë strukturë bazë të jetës shoqërore, sikurse është familja. Nëse ajo nuk funksionon, nëse ajo do të jetë e sëmurë, nuk ka ilaç që e shpëton shoqërinë nga patologjitë e saj. Profesor, edhe diçka të fundit, gjatë këtyre viteve, po dëgjojmë edhe konceptin familje me një prind. Ju si e shikoni një gjë të tillë? Nuk kemi ende statistika zyrtare për sa i përket Shqipërisë, sa i prapur është një fenomen i tillë, por në Europën Perëndimore, në Shtetet e Bashkuara është mjaft i prapur. Si e gjykoni? Më futet në një teren shumë të vështirë ku ka shumë luan dhe është e vështirë që unë ta interpretoj deri në fund, sepse koha është e pamjaftueshme. Megjithatë, ju garantoj që është e vërtet që tipologjia e familjes të kuptimin klasik burri, gruaja dhe fëmijët, që është familja tradicionale, po pëson ndryshimet e veta. Po jetojmë në një shekull të ri dhe në një farë mënyre do shfaqen dukuri të reja të strukturës familjare. Do me thënë, përtej këtyre marrëdhënieve heteroseksuale që kemi pasur deri tani, pra burri, gruaja dhe fëmijët, që krijojnë celizën bazë, që është familja, do të shfaqen dhe format të tjera. Një prej tyre është monofamilia, kjo që po thoni ju,
familjet e vetmuara. Pra, në një farë mënyrë ka njerëz të cilët nuk kanë besim të martesa, nuk e duan familjen sepse ju duket një institucion që ka angarithe, që është e vërteta, familja që vjen si rezultati martesës heteroseksuale ka role, po ka dhe përgjegjësi. Nuk është kollaj ti jesh bashkëshort dhe prind. Të jesh bashkëshort dhe të prindërosh është një kosto shumë e madhe, që duhet ta marrë përsipër ai që ka fuqi dhe ta përballoj këto. Po më lejoni të them që jemi përballë fruteve të tjera të revolucionit seksual që po vjen edhe në Shqipëri. Ju e dini që tani po i bëhet presion shoqërisë për të pranuar dhe forma të tjera të martesës. Sepse në një farë mënyrë derisa ne kemi legalizuar që krahas marrëdhënieve heteroseksuale mund të ketë dhe forma të tjera të diversifikuara të marrëdhënieve erotike midis njerëzve dhe kjo me sa duket është një presion që po i vjen shoqërisë, do thotë që në këtë shekull dhe duhet jemi të vërtetë. Unë mos jetë për sot, po do jetë për nesër. Po në fund fundin ne duhet ta shikojmë atë që është përtej në horizont. Pra në një farë mënyrë i dashur është e vërtetë që me sa duket kjo tipologji e familjes historike, sikurse vjen nga shekujt dhe që është deri sot, do të shoqërohet edhe me forma të tjera alternative të lidhjeve njerëzore, dhe kjo kësaj gjë që kemi shtyp bëjmë bën pjesë në jetën njerëzore, sikurse e dini, një nga të drejtat themelore të njeriu është trupi i tij dhe trupi i shpron private dhe njeriu mund të administrojë atë si të dojë, natyrisht pa shkelur ligjet dhe normat juridike dhe sociale që ka shoqëria. Pra duhet ta marrim si një proces në vazhdimsi të zhvillimit edhe të konceptit familjes. Pa diskutim, nuk mendoj që shoqëria ecën me marsh mbrapa. Domethënë do të gënjenim, do të bënim hipokritin nëse do të thoshim që e vetmja tipologji e familjes shqiptare do të jetë ajo që ka në bazë të saj këto marrëdhënie heteroseksuale burr grua dhe fëmijët e tyre. Nuk do se sa do të jetë kjo, këto format e tjera alternative, sa periferike do të jenë apo sa konsistente do të jenë apo shpesh specifike do të zënë në tërësinë e tipologjisë të familjes tradicionale, kjo ende nuk dihet, por është e sigurt. Një gjë ju garantoj, duke marrë përsipër dhe përgjegjësinë që martesa heteroseksuale dhe familja klasike, tradicionale, që ka ardhur e qartë deri në këtë shekull, do t'jetë dominante. Pra në një farë mënyre, shëndeti i shoqërisë dhe struktura e shoqërisë do të bazohet kryesisht te kjo tipologji, te kjo formë familje që kemi sot. Prandaj, në vend që të merremi me atë që ka mund të vijë nesër, më mirë të shikojmë këtë që kemi sot, ta mbajmë mirë, ta ushqejmë mirë dhe ta mbajmë të kuruar, të shëndetshme, për të luajtur këtë rol edhe përgjegjësi që kemi sot. E qartë. Profesor, faleminderit shumë për këtë ndërhyrje në Ora News. Shumë faleminderit dhe juve suksese. Punë të mbarë.